তো যশোর, নেয়েমিক রে এনজয়েড নেয়েমিক তো পর্চুত জুয়ার বেন্দি মোয়ার নং গ্রিটিয়ে না ভিব্রাজিওনি টুয়াই দে শন্দ্রিমি তো এনার্জি টুয়াই në frekuencat më qarta. Frekuencat e dashuris pa kushte dhe dritës. Merë një frymë thellë dhe relaksoni në hapësirën ku jeni. Bjerë një vëmendjen të këtë trupi juaj. Tek zemra juaj. Dhe vazhdoni të merrni frymë thellë. Të të relaksoheni. Lironi çdo gjë që ju mundon. Çdo rëndes, tension, stres, angst, dhimbje, ne jemi këtu, pranë jush, dhe do ju mbajmë, e nuk do ju lejojmë që të bijeni dhe të jeni vetëm. Ne jemi këtu duke ju siguruar juve që nuk jeni vetëm. Dhe se çdo breng që e keni do e transformojmë dhe do e largojmë nga ju. Kështu, do mbriteni me vedije, me energji, me vibracion, dhe do shijoni çdo lehtësim dhe liri që do e merrni nga udhëzimi dhe frekuenca jo. Tani, i shini krye një gjumel Mikael në të djathën tuaj. Duke ju të vzuar, dhe duke prerë çdo lidhje karmike dhe lidhje që nuk ju duhet më në jetën tuaj. Me çdo person, vend, objekt apo ndjenjë që nuk është më për të mirën tuaj më të lartë. Krye Angjëlli Mikael po ashtu me dritën e t'i blu po liron në qdo frik, dushim dhe breg nga zemra e juaj, stomaku, tyti, si dhe po balancon chakrën tuaj të futit.
gecir, trupi yt, një vushet, me dritën blu, duke liruar, çdo energji të vjetër, që nuk ju duhet. Kështu, ndiheni, lirë, lehtë dhe qetë. Në anën tuaj të majtë, e keni kryengjullin Uriel, që me energjinë e tij të kuqe ju hap mendjen dhe ju inspiron me ide të reja. Ju hap kanalet për me pranu udhëzime dhe energji të reja, të dashurisë dhe dritës. Energjia e kryeengjullit Uriel ju ndihmon me i lënë me shku dhe shëru frustrimet bashkë me zhvënimet tuaja. Kështu, duke balancuar çakrën tuaj rënë, drita e ti e kuqe ju ndihmon me liru çdo ankth nga trupi juaj, ku ndihesh më i të gëzuar dhe më lirë. Tani, kryeengjulli Gabriel gjindet prapa jush. Kryeengjulli Gabriel me dritën e saj ngjyrore dhe me ngrohtësinë e saj të mbush zemrën, plot inspirim, dashuri, kreativitet, dritë dhe qartësi të mendjes dhe shpirtit, që të ndihmon të shohësh vlerën tënde. Që të ndihmon të kuptosh që ti je i dashur, si dhe ta dëgjosh zemrën tënde. Kryeengjulli Gabriel me energjinë e saj e të lartë ju ndihmon të balanconi çakrën tuaj të kurorës, duke pastruar çdo iluzion dhe dëshpërim që e keni ndjerë deri më tash. Ndjeni se si drita e saj ju lidh me hyjnorën, me shpirtërorën. Kryeengjulli Rafael tani
Už párajú už. Kő. Most kvěli indulíš a rýmet. I cíli me dvíde na tý. Indulí me rolli. Vudr kon šorim. Šundat. Dhe mi qeni të plot. Rafaeli, me frekuencën e ti, ju urdhëzon të krijoni rutina të reja dhe të kultivoni praktika të reja të dashurisë për veten, mirëqenjen dhe vetë kujdesin. Për të qarkulluar energji shëruese për mes jetës tuaj dhe për të hapur shtigje për më shumë dritë dhe shërim. Ju jap kuraju më shëru duke ja hapur zemrën tuaj. Kështu, ndiheni të lehtësuar dhe të zgjeruar. Tani, krijengjulli mbetet të tronë me kubin e ti, ju pastron të gjithë energjinë, aktivizon çakrën tuaj të kurorës. Në mënyrë që vetia juaj të ngrihet në qendra më të larta energjie të komunikimit hujnor dhe të zbulohet kuptimi më i thellë i mesazheve dhe mësimeve që ai po i përcjell. Kubime të tronë rëtullohet përgjatë kolonës tuaj kurizore. Ndjejeni se si energjia e dendur, toksinat dhe blokimet po shlirohen, po transformohen. Dhe vibracioni juaj ndrihet natyrshëm si rezultat. Meni frymë thellë. Dhe dërgojeni atë energji të marrur nga krijengjujt, nga këmbët tuaja, nga shputat e këmbët tuaja, deri tek kraha e nënës tokë. Nëna tokë më të gëzon dhe ja u kthen ato energji. Në shumë të balancuara nga këmbët tuaja, stomaku, gjoksi, shpina, shpatullat, fyti, fytyra, koka, dhe përdel në univers. Përinderoni kërë angelit që ju ndimuan
të lironi energji të vjetër, të bllokuar, të shëroheni, dhe të ngresni vibracionin tuaj. Merrni frymë thellë, dhe dalë nga dalë, bjerë një vëmendje, tek momenti prezent, tek trupi juaj, dhe kur të jeni gati, mundeni me i hapë sot, butësisht.